Keni dalë për shëtitje por nuk rrini dot pa internet? Zgjidhjen e gjeni pranë dyqaneve AMC. AMC Wireless Connect ju fal lirinë e lidhjes me internet, kudo që ndodheni për të kontrolluar emailin ose për të lundruar në faqet tuaja të preferuara. Me AMC Wireless Connect përfitoni. Internet falas për 6 muaj, pa kontrat, pa garanci dhe pa pagesë mujore. I thjeshtë dhe i lehtë për të përdorur. AMC Wireless Connect ju bën më të lirë. AMC.